Dhe kanalet, tërë kanalet Nuk bllokohen, bllokohen. Këta i bllokojnë. Kanë edhe prapë si do i bllokojnë. Po nuk e di, nuk e di se qysh i marrin këto vendime, po. Vajtëm në bashki, as s'ke qeri, as ditë një. Shikoj si e ka ngrënë në lumë. Se kjo ka qenë e mbushur deri aty. Kush, kjo pjesa e urës? E ka e ka mbyllur lumi po. Kjo ka qenë në këtë gjendje? Nuk ta i kanë bërë shtesë betoni. Edhe e kanë bllokuar portën. E kanë lënë 80 pëllëmbë. Çfarë do bëhet 80 pëllëmbë aty? Praktikisht është më shumë nga gjysma e bllokuar. Ura ka qenë 4 metra aty. Është 4 metra ura ka qenë 4 metra. Gjithë kohën e Enverit. Tani e kanë Se këtu jemi rritur. Edhe nuk na ka bërë aty dali ujë këtu në asfalt. Po, ta se Ka do ta dalë mbyll në nga asfalt, vritja është poshtë. mbyllur fshati i tërë. Po na kanë ardhur ato. Janë dy nga dy saurele, unë do na përpara, u shtriva aty. Po, çpan, po, furgon të policisë. Sollëm Pa, po, material po, të po, në jo. kamion. Donin ta Bëj shkarkojnë. ta zgjidhje, bllokojnë. bëj zgjidhje se unë të shtëpi bën zgjidhje. S'po i bën. Duket e këtu ajo. Po duket edhe tek ura rregulloreve. 50 kilo, 50 metra, me policinë, 500 metra. presion që t'ikin, që ta Diella me bllokojnë kem. Sjellin Ai këtu ka policinë, lindur, këtu është rritur, le të vit ma shpjegoj. Le të shpjegoj. Na marrin ne aty, o, është të me nena këta.